Përshëndetje dhe mirë se rikthehet në një tjetër video të kanalit tim. Mara Ju që ujkë. jeni të rinj, mirë se erdhët. Unë quhem Danja. Ah, Mara Ujgë. Ti Unë kush je? qem Mara Ujgë. Ti kush je? Unë qem Emre. Ha. Emreja. Dhe ju ndodheni. Armenit. Dhe ju ndodheni tek Danja's Channel dhe ne ndodhemi, ku ndodhemi ne? Ku jo, ku jemi ne? Ku ndodhemi ne? Në Korçë. Ne jemi në Korçë, ndodhemi në Korçë sepse kemi ardhur këtë fundjavën e Pashkëve. Erdhëm sot që është ditë e shtunë. Efendim? Bilmiyorum ne var? Dur bakayım. It's haram, bro. Dale, dale, don dale, dale. Erdhëm sot po thoja në Korçë, do niseshim dje pas punës së Emres, po duke qenë se unë pata më zuri një viroz që po qarkullon tani së fundmi, që e zuri Aleksin përpara një 4-5 ditësh, e zuri Emren të mërkur dhe shkuam në spital se mori serum me të vjella edhe diarre edhe më the tash, edhe të premte më zuri mua dje. Shkova dhe unë në spital që mora serum edhe unë dhe dje isha e mbaruar. Nuk ngrihesha dot, isha gjatë gjithë kohës në gjumë. Edhe nuk arritëm dot që të vinim dje pas pune, pas punës të Emres, unë ndenja në shtëpi ndenja pushim. Kështu që erdhëm sot në mëngjes. Do të thënë ne u nisim në mëngjes, po erdhëm në drek. Jap mama, you are teaching çocuklar wrong. Erdhëm në shtëpi, shkuam hëngrëm nga një gjë të shpejtë në qytet, brenda. Buraya Ve- basketbol potası atalım mı? Niye? Ne demek Edhe niye? tani do erdhëm prapë në shtëpi, se unë erdha të marr ilaçet për të pirë antibiotikun edhe çfarë më rroklla tjerë më kanë dhënë. Dhe tani po ikim prap në Alkol yokmuş. kafe, do ikim në kafe. Pastaj në darkë do ikim nga tezja, sepse do shkojmë në kish që të festojmë Pashkën, merret flaka, ndizen qirintë, etj etj, që ju do i shikoni të gjitha këtu, në qoftë se nuk keni parë ndonjëherë se si festojmë Pashkët. Se më janë zgjatur floçkat. To cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Ne tani mbaruam së ngrëni dark në Voskopoj dhe erdhëm çik në shtëpi që të ndrojmë xhupat, se duke qenë se do dalim në orën 12 të natës në kish, do jetë ftohtë, kështu që po veshim xhupa më të trash akoma. Edhe do nisemi direkt për Zvirin. Hajde, jo me nge, me nge, ha, se jemi vonë. Vetëm U nisëm tani për të shkuar në kish, kemi marrë qirinjt me vete. Edhe përveç qirinjve kemi edhe vezë, vezë. Shikoni sa të bukur e mora unë vezën. Cute. Ja edhe mami. Bukur, bukur, që do t'i thyejmë në orën 12. Ja edhe njerëzit që po ikin. Kujdes atletet, ha? Kujdes si atletet personale. Ku e nisem mo? Po s'tu thuaj do ty. Do dorje e Vërtet u gjallë. Si pëlqen vezëra. Si do të mbash ti? Gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Let me break. Dale. Redion, Redion. Mo kjo nuk filloi fare. A shkëm se? Jo, jo, jo. Jo nga ruaza, jo nga ruaza. Oh, again. Po ty e prap. Me të djalët. Mos e provo më. Po si djalë. Jo, jo, mbaroj. Të thyre keni? E me ti. Po pa i jep një jep tension. The next morning. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Dje pas kishës, erdhëm në shtëpi edhe nuk pata mundësi të filmoja fare se isha tmerr keq, kam patur dhimbje të tmerrshme barku, kriza. Nuk e di, Këtë të sëmurën këtë radhë ta mbaj mend, kështu që keni kujdes, kujdesuni për veten, se ka rënë virozë e keqe, është tmerr. Përveç kësaj edhe u plevitosa, ngriva, kur shkuam në kishë, të them të drejtën, pata shumë ethe. Edhe direkt sa erdha në shtëpi, u shtriva për gjumë. Vendosa një leckë me raki në bark që të qetësohesha, edhe më bëri mirë ajo. Edhe që vendosa tjetër, mjalt, më tha mami, duhet vendosur te kërthiza. Vendosa dhe mjalt te kërthiza, edhe një shishe me ujë të ngrohtë. Gjithë ky kombinimi më bëri që të qetësohesha pak përpara se të flija gjumë. Sot në mëngjes pastaj jam ngritur me dhimbje koke këtu të tmerrshme, edhe më dhimbnin edhe këtu nofullat, nuk e di pse. Ku do vejmë ne? Ku do vejmë? Ku do vejmë? Ku do shkojmë? Në teze. Në teze. Në tezja. Shikoni sa bukur e kanë shtruar tavolinën, mor sa bukur. Kush e ka shtruar? Nusja. Nusja. Nuse. Po ikë bre tash. Fare tash. I lumshin duart, i lumshin duart. Këta kanë një marrëdhënie toksike. Jemi shumë love and hate në njëri tjetrin. Si zakonisht Rodion është me çdo njeri. Për diçka herë të poshtë. Erdhi dhe poku. O shpirt, për çfarë po poku, Danja, Danja poku. O gjemër! O gjemër! A? Kjo është ideja e tatuazhit. Eme, po të lutem bre për çfarë Danja s'ta futa më shqip. Po po të shikon në kokër të syrit ai. O shpirt, sa i mirë të moj, shpirt moj. Sarmadaki. Po, unë dua një qenë tani, nuk dua. Oj, te- Po shiko më Qenë sa kështu janë. Si do të jesh qeni, mas e Ua, po shiko më kjo të vjen vetë, Jo, moj. kështu janë qenë, qenë. Po, po të kemi qenë në mbajnë krah. Ua, zot ma ke truri. Jo, nuk e dua një qenë tash. Shpirt, më xheloz, më aman, më O, për macen time vdes, po le të kem një qenë, që s'ma pje fare. Aşkım, bak No, you want. kıskanç oldu. Ne için? Because I hugged Redion. You don't turn it on because it will go. Yapma! Po atë kemi marrë, se të një gjithë shpejt bënë një punë të më të jo po. Nuk bëhet copyright. Erdhi poshtë e tavolina. Aleksa. Kush i ka këto tash? Dhe bire dhe versin. Espresso. Bak Danya et yemiyor çünkü bu yüzden. Bu yüzden. Böyle etler gördüğü için yemiyor. Emre do you eat brain? Yes. Eat Emre small. But no. I cannot eat like this. Why? Ju. Kimjon, pul biber. Ju. E di bre, e di, e di. Çu ka kjo punë kështu, e? Ha? Kurse unë fare, as e shoh ashtu hiç, jo, po varja unë, çfarë jam unë? E pa ëmbëlsira për në fund dhe. Ti harrove ta një ëmbëlsirë, po mirë. Faq këtë. O gjeni. Ke qenë unë të ke qenë. O gjeni. Si do le ti të Përshëndetje. Përshëndetje. Ajo vetëm dom ka hapu vjen e gjyshi. 4 hours later. Kemi qëndruar në... Ku jemi? Në Tushemisht. Sa vite kisha pa ardhur në Tushemisht, se marrë me herën e fundit që kam ardhur. Erdhëm të pim nga një kafeçkë, nga një gjëçkë. Edhe pastaj do nisemi për në Tiranë. Do me thënë u nisëm me këtë ndalesën këtu. Mbaruam edhe drekën e Pashkëve, u kënaqëm me muhabet me gjitha. Tani të shijojmë çik kohën këtu me njëri tjetrin. Ah, mak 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 mak. Të bëjnë muhabet. Shpejt, shpejt, shpejt se të lanë. Kanu? Çelë? Ju bëftë mira. Faleminderit. Ja, ka thonë Nuri. Evet işte aynen onun için diyorum. The next day. Më në fund jam në gjendje që të flas mirë, më thënë të flas, për të folur mirë, mirë nuk flas dot se e kam zërin të gjirur si gajde, por që jam në gjendje të mirë shëndetësore përveç zërit. Dje, pasi erdhëm në shtëpi, ishim super të vdekur të raskapitur, nuk kemi bërë asgjë, thjesht dush edhe gjumë. Unë jam pushim duke qenë se është e hënë. Emreja ka ikur në punë edhe jemi të dyja me mamin e Emres, po bëjmë punë të shtëpisë, pastaj do gatuajmë diçka, pastaj do bëjmë maska edhe gjëra të tjera, po këto me shumë mundësi do t'i shikoni në një video tjetër se po mendoj të bëj një video tjetër të veçantë për ditën e sotme. Kështu që do më duhet ta mbyll këtë video, videon e Pashkëve. Dhe ju e dini përpara se të largohem, mos harroni të bëni subscribe, like, share, comment, të më ndiqni në rrjetet e mia sociale dhe bashkë të shihemi në videon e radhës. Ju puth dhe ju përqafoj të gjithëve. Mua! Bye!